ditë shumë të vështira për gjithë popullin shqiptar. Edhe këto ditë inshallah nuk vinë më. Pra arsye sepse sot sidomos flas për në qytetin e Shkodrës, me të vërtet njerëzit thëmë unë janë nërgjithsu jashtë masët, nuk shef shumë njerës ose të bim. Kështu që unë me të thanë drejtën mas 30 viteve thash, po dalë pak në bicikletë dhe e të pasit sepse të tretit në shpi. Unë uroj që këtë zhduket sa më shpejt edhe të thëmë të gjithë njerëzit të qëndrojmë, vazhdojmë të qëndrojmë në përshpia, sepse është me të vërtet i rezikshëm, shumë i rezikshëm.